And now we get back to Blindy and the crew on the Morning Club on Radio Club FM 100.4. Enjoy it, people. Mirë se keni ardhur në klubin e mëngjesit, miq dashur. Unë jam Blendi këtu bashkë me Jerin, me Altinin, Oltën edhe Lorin. E këtu me ne, si çdo të premte, është edhe Zoti Agim Baçi, kritik letrar, publicist, miku ynë. Ose sipas radhës, miku ynë, kritik letrar dhe publicist. Mirëmëngjesgimi, mirë se erdha. Gjatë javës me baba të premten kritik letrar. Po, të premten kritik letrar. Sot flasim për një libër i cili titullohet Letra e Harruar nga Nina George. Shkruetur në original, unë apida nuk e se nuk e gjithë. Gjanë si emër italian, po fakt është shkruetur gjermane. Është gjermane. Das Lavandelzimmer. Nëse unë e them si siç duhet. Megjithatë, është një libër i vitit 2013 dhe është një roman i cili lezohet shumë shpejt, duhet të thënë, i botuar nga Peggy, kam përshtypjen doli shkurt në kohën e Shën Valentinit. Po. Gimi donte që të flisim për këtë libër sot edhe pse në libër flitet për librat. Në fakt kjo ishte arsyeja që na shtyu, domethënë, sepse është nga ato libra të cilët ju thot vërtet që është lexohet lehtë, por ideja që i thur një poezi totalisht librit është tërheqëse. Domethënë, është kemi një personazh që është librar, Monsieur Perdu. Jean Perduja, që ka një farmaci letrare në Senë. Një farmaci letrare. Vark. Ideja farmacisë letrare. Farmacisë letrare sepse kuron shpirtra. Ai u thot, u rekomandon lexuesve mbas të gjendjes tyre shpirtërore, se cilin libër duhet lexojnë, domethënë. Dhe ka raste kur i thot jo, nuk është për ty ky libër, domethënë, sepse nuk je në këtë gjendje, ti do të lexosh një libër tjetër. Edhe normalisht ai farmacisti që t'jep një nga ato ilaçet që jo, ky ta pushon kokën, nuk ta pushon ky tjetër, edhe. Ishte shumë e atraktive në. Patjetër, jo vetëm ajo, ishte shumë mirë, por po shkruaj këtu që ka ca biseda për shkakun kur i thot, fliste me dikë në lidhje me këtë. Edhe po bënin bisedë se çfarë libri duhet lexon dhe i thot ajo. Dhe se si del muhabeti, i thot ai çfarë libër është lexon është më e rëndësishme madje edhe se çfarë ha apo me kë burr martohesh. Domethënë aq shumë rëndësi i jep ai tipit të librit që duhej lexuar, çfarë duhet lexuar, çfarë s'duhet lexuar etj. Shikoj, po të shkoste marangozi, ai thot rëndësia më e madhe në shtëpi është mënyra si do bësh mobilit. Njëri që lexon libra normalisht i thotë gjë më e rëndësishme se ushqimi është. Po të takosh një të kulinarisë, do thotë që mënyra si han, domethënë, pra kështu që çdo njeri mendon nga këndvështrimi i tij, se po thotë atë normalisht ai është një librashitës edhe e shikon shumë të vëmendshme raportin me librin, por vetë libri atë nuk e ka shëruar nga një dashuri që i ka mbetur në mendje. Madje libri fillon me ai nuk tenton ti përmend as emrin, po e shënon me tre yje. Derën sa zbulohet që pas tre yjeve është një vajzë që quhet Manon. Rasia është e bukur që këy ka lënë, nuk ka guxuar të lexojë një letër për vite me radhë, për 20 vite. Dhe këtë letër ja lexon Katerina. Katerina, e cila është fqinja e re. Fqinja e re, e divorcuar, që këy nuk e ka parë, por është vetëm pas derës, po. Sepse kupton që ajo, domethënë se si ne mendojmë pa ditur të vërtetën. Ky ka menduar që Manoni e ka lënë për ti kur te i dashuri, që ai kishte shok fëmirie. Por në fakt rezulton që në letër Manoni e ka lënë sepse nuk ka dashur ta shoh të trishtuar sepse ishte me kancer dhe e dinte që do vdiste shumë shpejt. Dhe i shkruan që nuk doja të shikoja ty të pikulluar dhe nuk do të mendoja ty dot duke më sjell lule mua te varri im. Leximi i kësaj letre e trondit sepse ky kishte menduar gjithje për 20 vjet rresht që ajo e kishte braktisur dhe ky nuk kishte gjetur kuptimin e braktisjes të një dashurie të madhe me Manonin, edhe në fakt edhe një dashurie të Manonit për Jean Perdun. Dhe ajo braktisja pas një nate të madhe dashurie ikje dhe lën një letre. I ka lënë një peng. Një letër për të dhomën përgjithmonë dhomën. Një letër e palexuar është mënyra se si ne mendojmë pa ditur të vërtetën, pa ditur pjesën tjetër, pa e dëgjuar teatrin. Është vetëm mënyra se si ke menduar ne. Dhe leximi i kësaj vërtetë e bën që të shikoj dhe si e nis ultimin, se kjo është pyetja, domethënë. Leximi i librave na çon në një ultim, po në një ultim ku? Jashtë nesh apo brenda nesh? Cilën derë hapim ne kur lexojmë një libër?
hapim derën për dal, mendoj, apo për t'hyrë të bënë, të vetë. Mund t'jetë, mund t'jetë derë rrotulluese, gjimi. Pa tjetë është për brënda, por edhe jashtë, sepse, një farë mënyrë. Dhe më bukra është, Jean Perdue, bashkohet me një nga këto shkrimtarë të rinjë që kishe, që nuk po gjenë dot fabul për të shkuar prapë fin. Cili ka mbyllur veshët dhe fillon një ultim nëpër Provence, ëh. Dhe gjatë kësaj kohe, mendja fillon të punojë për Katerinën, atë që nuk e kishe parë dot. Dhe se fillon, Katerina qëndron pas derës. Dhe fillon të shkruaj Katerinës. Mm. Dhe tani mezi pret që të kthehet në shtëpi ku ishte, që të takoj Katerinën, cilën aty e kishe parë, por nuk. Më tregu pak. Aty e kishe parë, por nuk e kishe parë. Mos i zbulojmë të gjitha se jo, nuk sado që ta themi ne, domethënë prapë leximi i librit është leximi i librit, por himni që ka ai për librat, për atë lloj shërimi që të bëjnë librat për një botë krejt tjetër që të nisin me veten, kjo e bën të këndshëm këtë lloj libri. Të lexoshim lehtësisht është nga ato, nuk mund të themi dot, nuk mund të themi dot që është nga ato lehtësitë më dha që do të mbetet në raportin e qartë, por është një libër që mund ta lexojë kushdo, sepse ka të bëjë me një lloj dashurie për librin, me një lloj marrëdhënie krejt tjetër, me atë edhe ato pikpyetjet e mëdha, të cilët ne ndonjëherë nuk arrim të shikojmë kur i kemi afër, dhe duhet të humbim një gjë ose duhet të kuptojmë një gjë të madhe për të kuptuar që e kemi pasur aty pranë, por s'kemë ditë ta shikojmë. Lejon të lexoj një vetëm për t'treguar pak se si është marrëdhënia ti me libra. Jemi në librarinë pluskuese mbi sen, pra mbi farmacinë letrare, se quhet libraria e Zotit për dy. Jo, tha më sy për dyja. Edhe të nesërmen në mëngjes këtë libër, më mirë të mos ju hashes. Ëmbëlsisht ja mori klientes natën nga dora, kështu quhet romani, quhet nata. Me gjithë atyre romaneve të anijës të ti me libra të quajtur Farmacia Letrare, ajo kishte vajtur dhe kishte zgjedhur pikërisht bestsellerin Ai është përfolur të Maximilianit, siç një ndryshe Marx Jordani, të atij që mbante mbrojtse veshësh dhe banonte në katin e katërt. Tani klienta apo shikonte librarshitsin që i prishur. Po pse? Marx Jordani nuk bën për ju. Marx Jordani nuk bën për mua. Pikërisht ai nuk është tipi juaj. Tipi im, aha, pardon. Por tani më duhet ta tërheq vëmendjen se po kërkoj një libër në anijen tuaj të librave dhe jo një burr, mon cher monsieur, i thot ajo. Më ndjeni, ajo çfarë lexoni, parë në prizmin afatgjatë është shumë më vendimtare se sa burri me cilin do të martoheni. Ma cher madame, i thot ky. Ajo e pa duke pisëruar syt. Ma jepni librin. Futini në xhep paratë mia dhe që të dy do të bëjmë sikur është një ditë e bukur. Një ditë e bukur është, ndoshta nesër fillon vera, por këtë libër nuk mund ta merrni. Nga unë jo, mund t'ju tregoj disa të tjerë. Oh, që të më rrasni ndonjë nga klasikët e vjetër fare, që përtoni ta flakni nga ania, kur ai mund të helmoj edhe peshqit. Në fillim, ja nisi me zët ulët, pasaj sa erdi e ngriti më lart. Librat nuk janë vezë. Vetëm sepse një libër ka disa vite më shumë, nuk do thotë se është i prishur. Edhe më si për dyja e kishte ngritur tonin. E çdo të thotë i vjetër, mosha nuk është sëmundje, të gjithë plaken si dhe librat. Por a jeni ju apo kushdo tjetër qoftë, më pak i vlefshëm, më pak i rëndësishëm sepse ekzistonin prej sa kohësh më shumë në botë? Edhe pasaj i ofron një libër të mirë, i thot ty të duhet një libër që do të bëj për të qarë, më i zonë, nëse ti po i mban lotët për brenda. Dhe i ofron Elegancën e Iriqit. Që është një libër që më kujtohet nga kjo, sepse edhe ai vendosur në Paris etj. Muriel Barberis. Që libër është i mirë. Me Jordanin pastaj nis ultimin, sepse Jordani ka bërë një libër nata, cila që është bestseller. Është 21 vjeç dhe ka shitur si petulla, po. Por tashmë është në krizën e vet që nuk po gjen dot dhe kërkon një fabul. Ndërkohë që Jati është shumë i zemruar sepse rreth rrotull në lagjin e tij ai nuk kthehet, është fshehur. Në pallatin ku banon si për dyem. Është fshehur sepse janë zemruar sepse fabula ka qenë nga jeta e tij, me sa duket ka rrëfyer atë jetën familjare të tij, domethënë, dhe babai i tij që është i zemruar me të se ka nxjerr ato që nuk duhet nxjerr në çeshnë. Një pikpyetje dhe një dilemë shumë e madhe e gjithë atyre të cilët janë të afërt të shkrimtarëve që e gjejnë ndonjëherë veten në librat e. Edhe jam më pëlqen te ky libër dhe doja që ti të thosh diçka në lidhje me këtë. Faktin që Në roman tregohet se si mund të jetohet bukur i rrethuar me libra. Në Monsieur Perdue është me libra gjithkohës, ai me libra jeton etj, por fqinjë tjetër është Maximiliani. Libra ky i shpërndar nëpër miqt, u jep libra dhurat, ditë i përdor libra si ilaçe. Mhm. Më thon shikon që diçka nuk shkon me ty, ai di librin që duhet zgjedhje dhe thotë librin e duhur. Njeri lezo këtë dhe do ndihesh më mirë. Po, më pëlqen që të tregon se me librat, në një botë kur jemi gjithmonë me celular në dorë,
Jemi gjithmonë duke u futur në internet, duke jemi dhe një nga dëgjuesit thotë gjë që një mik i jonë ka thënë. Leibnici do të thoshte të ndërgjegja hap derën për atë të vërtetë që e ke pranë vetes. E kunda do të ishte vërtet e gënjeshme dhe e përkohshme. Fakt është një lloj e vërtetë që ne kemi ngjitur, po kur vim në mënyrë të ndërgjegjshme, sepse ai pati jetu në ëndër për 20 vjet. Pati jetu në ëndër në vetë, domethënë, të cilën një dashuri e cilën nuk kishte dhënë dot zgjidhje, sepse ishte enigma pse ishte braktisur, dhe në fakt kur mësojmë të vërtetë, ndaj dhe gjithmonë duhet të mendojmë që moneda ka dy anë. Dhe anën tjetër nuk mund ta refuzojmë dot. Duhet të kuptojmë një pse, një arsye tim, domethënë. Natyrisht ajo që mendojmë ne është shumë e rëndësishme, ajo që mendojmë ne për veten tonë sepse besojmë që na hyn punë edhe më mirë, por në këtë rast duhen dy veta, dhe tjetri është shumë i rëndësishëm për ta dëgjuar. Në këtë pikë ai gjendet përballë dy të tjerëve, një që se kishte lexuar për 20 vjet dhe prap fqinjës që nuk kishte dashur ta lexonte pikërisht për këtë mungesën e parë. Në momentin që nis edhe hap fletën e parës, arrin të shohë të tjetrën. Zbulon edhe të dytën. Zbulon. Po sepse zbulimi hap derën vetes. Hap derën vetes pra. I hap derën. Ai ka mbyllur literalisht, e ka mbyllur derën. Derën në cilën e ka zënë me një raft librash. Edhe dhomën është vërtet ashtysh. Po. Dhomën siç e quajnë një mur letrash. Por ka një panoramë, ka një karusel aty emrash, të cilët shumë të rëndësishëm të letësisë botërore, domethënë me Dostojevskin, me Musilin, me Kafkën, me gjithë këto, domethënë duke i sugjeruar ato në versione krejt të ndryshme të një raporti që për shembull siç janë shpesh herë dilemat midis ëndrrës dhe realitetit, ku ajo i referohet Don Kishotit ose raportet e pafundme që janë me Dostojevskin dhe me Kafkën, me shkrimtar të pafund që ajo, do të them që autori ai ka sjellë përmes Jean Perdus si një farmaci letrare për perceptuar që ndonjëherë kur nuk gjejmë zgjidhje rreth rrotull, ato që janë lexuar në fakt e dinë këtë, ndodh që letësia të jetë ai shtrati i mirë ku mund shtrihemi të paktën për një lloj meditimi të, do të them, një lloj meditimi që mund të na sjellë drejt ndërgjegjes për të parë pasaj të që nuk kemi parë dot. Absolutisht, po ja, por siç thot në prizmin e thaf gjatë, ajo që lexon është më e rëndësishme se burri apo gruaja që me gjithë ato duket që është letrat e Manos, domethënë duket sikur është më e vërtetë sepse fundja shkrimtarja Nina, domethënë dallohet që shkruan më mirë si për gjërat e grave se burrave dhe kur vjen tek letrat e Manos është ka një lloj ndjeshmërie krejt tjetër, domethënë sepse aty ka një ditar që jepet her pas here ku ajo ka menduar për jetën, por ku e veçon Jean Perdu në marrëdhënien me të, dhe pse konsideron që midis dy të vërtetave, një burri që e kishte dashur që fëmijë që i lejonte të bënte çdo gjë, dhe një dashuri tjetër ku është si i pëlqen tjetër dhe e burgosur. Është një libër që them që lexohet lehtësisht, domethënë, është ato edhe i ardhur mirë në Shqip, më shkëndo nuk të lol, domethënë. Po leta themi është shqipruar nga Sabina Dhrimo, edhe është shqipruar shkëlqyshëm. Kështu që ky është libri Letra e Harruar Nina George, një libër i këndshëm, i cili ka personazhe që jetojnë me letërsinë, për letërsinë. Kështu që nuk është thjesht një histori, por ka është edhe një, po themi një himn për letërsinë në vetvete, për mënyrën se si letërsia ndikon shpirtin, dhe prandaj se këtë nisa thosha. Në një botë ku mbetëm me celularin në dorë, ku jemi gjithkohës online në kompjuter, në aty, janë këta personazhe që jetojnë shkëlqyshëm. Libri është ftesë për libra. Për shkak të librave tyre. Edhe është i para 3 viteve si libër, është përkthyer në shumë gjuhë, në fakt ndoshta se po shikoja edhe doja të gjej arsye të shnejë, është një libër, më thonë, kaq i përkthyer dhe i kërkuar kështu në kur nuk e ka atë goditjen e madhe, është një libër që lexohet lehtësisht, ëh. Dhe ndoshta për shkak pikërisht kësaj gjëje që në këtë kohë krize të raportit ose të dilemës se çfarë lexojmë, Nina George doon nafton te libri prap, nafton tek libri me titullin, me atë anien shumë komplikuate, domethënë farmacia letrare. Unë duhet të falenderoj zoti Agim Bashi, kritik letrar më dashur sot në klubin e mëngjesit, zot premte. Do të rishihemi të premten që vjen për të tjerë libra, të tjera histori. Deri atëherë Gimi, ti je mirë. Do të dëgjojmë tani miq dashur një tjetër kërkesë muzikore, kjo është nga Seal. It's a man's world. Okay, BFM.